Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të Televizionit Larta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për dukurinë e vrasjeve në Kosovë. Do të flasim edhe zbulueshmërinë apo edhe jo zbulimin e tyre, sidomos të profileve të larta. Pa filluar që t'ju prezantoj mysafirët, desha edhe t'i kërkoj falje zotit Fadile Paja, panelistit e javës e kaluar, për shkak se në listën e NATO-s të cilën e kam përmendur se emrin të cilin ka qenë dikush tjetër e jo zoti Paja. Para se të kalojmë, pra t'ju prezantoj mysafirët e sonтëm është Syl Hoxha, kryeprokuror në prokurorinë e Prizrenit dhe antar i Këshillit Prokurorial. Mirëmbrëma zoti Hoxha. Mirëmbrëma. Anton Çuni, deputet i Parlamentit të Kosovës nga Lidhja Demokratike. Mirëmbrëma zoti Çuni. Mirëmbrëma. Riza Shillova, drejtori i Departamentit të Hetimeve në Policinë e Kosovës. Mirëmbrëma zoti Shillova. Dhe Tom Gashi, avokat i njohur dhe mysafir i joni. Mirëmbrëma Tom. Kryeprokuror, po filloj me juve. Po i kemi kohëve të fundit vrasje të shpeshta në Kosovë, sidomos rasti fundit i cili ishte rasti i zotit Elvis Pista. Kishte në emisione, në portale dhe në media se zoti Pista është vrarë dhe ka qenë një shkak është përmend tregjegia, një shkak tjetër biznesi, një shkak tjetër politika. Një shkak tjetër, dolen shumë shkaqe të cilat u folën në për portalet tona. Cili është komenti juaj rreth vrasjeve të këtij profili, po ashtu edhe kandidat për Parlamentin e Kosovës? Sigurisht se vrasja e Elvis Prisës këto ditë ka shkaktuar një honë të opinionit kosovar. Tronditje. Ka qenë një tronditje e opinionit. Është një vrasje e rëndë, një vrasje që mund të themi na edhe kualifikume, është një vrasje profesionale që është kryer në mënyrë mjaft tinëzare dhe sigurisht se kjo është një sfidë para organeve të hetuesisë duke filluar nga policia dhe nga ne prokuroria dhe është një rast që ne duhet këto organe, këto institucione duhet e merremi seriozisht edhe me këtë rast i cili në ndodhi para disa ditësh në Rovez, por edhe me rastet e tjera të këtij kalibri, këtij niveli kështu. Dhe po them se është një vrasje që sigurisht se ka hap punë për hetuesin. Na sa kemi informata, hetues janë duke punuar në këtë drejtim. Deri me tash nuk kemi të dyshuar për këtë rast, por sigurisht se organet e hetuesisë dhe të prokurorisë së shtetit janë në një angazhim dhe nga dëshmëri mjaft madhe duke hetuar këtë rast dhe duke e gjurmuar kryqin e mundshëm të rastit. Para se të kaloj tek Antoni dhe Toma, zoti Shillova, ndëgjuam prokurorin, sa është duke u bërë rreth zbardhjes së këtij rasti, por edhe të shumë rasteve tjera nga ana e policisë Kosovës? Realisht policia e Kosovës, lidhur me rastin fjalë, e ka marrë me prioritet madh. Është prioriteti mbi të gjitha prioritetet që kemi ne në kuadër të hetimeve. Me qëllim të zbardhjes këtij rasti ne kemi angazhuar, respektivisht kemi autorizuar drejtorinë e hetimeve të krimeve të rana në nivel qendror, që të jetë përgjegjëse për hetimin e rastit në bashkëpunim me prokurorinë. Kemi caktuar hetuesit më të mirë që kemi në dispozicion dhe resurset më të mira me qëllim të zbardhjes së rastit. Mendoj që janë kryer shumë veprime të cilat janë në favor ndriçimit të rastit. Ne kemi disa pista, akoma e tha dhe prokurori, nuk kemi një dëshim, ndonjë të dëshim të identifikuar kryesor për rastin fjalë, po mënyra se si është kryer, modus operandi i cili është përdorur në kryerjen e këtij rasti e bën një rast jashtëzakonisht kompleks. Me që është rast kompleks, atëherë dhe hetimi normalisht është kompleks dhe kërkon një varg veprimesh. Ne kemi ndërmarrë shumë veprime, pikës pari kemi bërë një plan operativ çështë ditën e ndodhjes rastit, me qëllim të adresimit të këtij rasti, sikundër edhe në rastet e tjera, metoda të cilën e përdorëm zakonisht në kuadër të nivelit të hetimeve të krimeve të rana është një model të cilin e aplikojmë qysh kohë gjatë, po realisht nuk janë shumë raste që i trajtojmë këtë nivel, sepse shumica e rasteve të vrasjeve hetohen nga niveli rajonal, që i kemi në kuadër detyrive rajonale, ku janë hetimet e krimeve serioze. Në këtë rast janë kryer disa veprime, kisha përmend shkurtimisht, ndoshta nëse është me interes. Po, shumë me interes të dihet se e para,
këshyrja vendingjarjes, domethënë që është një hap fillestar, që ka rezultuar me gjetjen e disa gjurma ose dëshmive, të cilat me pas janë dërguar në ekzaminim. Ne akoma jemi në pritje të disa rezultateve të ekzaminimit nga laboratori kriminalistikës ose qendrori kriminalistikës në Prishtinë, po gjithashtu kemi në ekzaminim edhe disa pajisje ose disa dëshmi të cilat ne i konsiderojmë se janë relevante për rastin, e cilat janë gjetë në vendin e banimit të viktimes. Ne kemi bërë gjithashtu analizën e profilit viktimes, sepse në rastet e tilla kur në vendin e ngjarjes gjenden pak gjurmë, për ne është më rëndësi që në aspektin shkencor t'i qasim hetimit rastit në fjalë ose edhe të rasteve të tjera. Prandaj ne kemi filluar me analizën edhe të viktimes, profilit viktimes, aspektin e tij privat, punës, po dhe shoqëror, në mënyrë që ne ta kemi më lehtë t'i adresojmë veprimet tona hetimore. E thash që jemi në proces të ekzaminimit, proces mbledhjes dëshmive, mbledhjes informacioneve. Normalisht ne jemi shumë optimist që do të kemi edhe rezultate konkrete në rastin fjalë, po detaje më shumë nuk mund t'i ndajmë në këtë kohë. Anton, si i sheh edhe në aspektin politik, por edhe në aspektin si ekspert, këto vrasje që nuk po zbulohen në Kosovë, prej vitit 99. Bile, keni qenë të atakuar shpesh, edhe si parti, tani kthehemi. Kemi pas vrasjet të oficerëve të policisë, të politikanëve, deri në kohën e fundit tash, dhe zbulueshmëria është shumë e vogël. Kjo temë është ngritë në shumë raste, në ambiente të ndryshme, në formate të ndryshme, dhe është fakt se që nga pas lufta deri më sot janë nimëri të rasteve të cilat ende sot nga organet e ndjekjes, hetuesisë nuk kanë as adres, nuk kanë as ndonjë epilog pozitiv. Kjo çështje është ngritë edhe brenda parlamentit, brenda komisioneve. Janë adresuar çështjet në adresë të policisë, në adresë të Ministrisë Punëve të Brendshme e tjera. Çka të them, kur ende janë të pandriçuara rastet e policëve të cilët kanë qenë të angazhuar për hetimin rasteve për cilat supozohet se kanë qenë të motivuara politikisht, atëre është thuajse e natyrshme që edhe rastet tjera të ndonjë natyre tjetër nuk, si që të cekë nga zoti Shilova, nuk e kanë ndonjë prioritet të veçantë. Unë mendoj se policia së pari duhet të kujdeset për kuadrat e vetë. Nëse kuadrat e policisë të cilat mirën me hetimin e rasteve nuk ndjenë sigurinë e punën e tyre, nuk kanë siguri familja e tyre, dhe nuk ju qëndron mbrapa me gjitha mekanizmat institucioni përgjegjës, atër është e natyrshme se motivimi për ta kryer punën si duhet do t'jetë në nivelin e ulët. Edhe t'jeni të bindur se si që bërën analizat në kuadrët e Ministrisë Punëve të Brendshme apo në kuadrët policisë, po ashtu bërën analiza, unë të them, nivelli shkencor edhe të atyre që janë pjesë e krimit. Edhe ato i kanë gjitha kapacitetet, i kanë kuadrat, i kanë financat, e kanë tekniken, edhe din të zgjedhin momentin e duhur kur duhen të godasin. Një ndër momentet janë edhe këto momente gjatë fushatës. Zgjedhjeve. Po. Koha e fushatës, koha e zgjedhjeve mund të cilësohet si një periudhë pak si e jashtëzakonshme. Unë po shpresoj që policia e ka pasur këtë fakt parasysh dhe që i ka ndërmarrë masat që në preventiv të jenë më mobil dhe të kenë qasje më shpejt në vendet e ngjarjes apo në parandalimin e rasteve, në bashkëpunim edhe me agjensione tjera të sigurisë, të inteligjencës e tjera. Rasti konkret me rastin Elvis Pista është një rast që me të vërtet, jo që ka të rëndit vetëm të afërmit e ti, familjen e ti, është rast që ka të rëndit tërë opinionin e Kosovës, tërë shoqërinë,
është një lloj terrorit ndaj popullatës së Kosovës, kur një babë, një prind, një vlla, një kuadër i cili ofron veten që të bëjë diçka të mirën e shoqërisë së Kosovës, në atë mënyrë atakohet, natyrisht se krijohet një atmosferë dhe një ambient ku qytetarët e rëndom e ndjen veten shumë të pasigurt. Tom, çfarë motive duhet jenë këto, sipas përvojës që ke deri më sot? Motivet duhet i gjejnë ata që janë kompetent dhe gjithë po thojmë që është policia, normalisht që në udhëheqjen e prokurorisë kompetente që është tepër tragjike kur emrat e dikujt kujdo qoftë ai bën statistika. Dhe është tepër tragjike kur flitet për këtë temë që janë vrasjet, jeta është ajo që është më e çmueshme dhe nuk mund të rikthehet, gjithçka mund një të riparohet, por marrja e jetës së dikujt është e pariparueshme. Dhe mendoj se ndoshta s'di sa është e ndershme që të folim për rastin konkret për Elvis Pistën, por edhe vetë fushata që është kriju me te gjatë fushatës parazgjedhore, gjatë zgjedhjeve, ka lënë një pikëllim tepër të thellë në popullatën e Kosovës, në të gjithë. Unë nuk pindaj shqiptarët, sigurisht që në Kosovë është di më tepër, por besoj që edhe në Shqipëri ka pas jehonën e vet, sepse të vrahet dikush në atë periudhë kohore, të vrahet një djalë i ri për motive ende të panjohura, të pasqaruara spaku, ka lënë një ndjenjë të ill të pasigurisë të gjithë qytetarëve shqiptar kudo që janë ata, për shkak se mediumet sado që na tani jemi të ndarë në kufe apo kufi të çfarëdo që të jemi, mediumet na kanë bashkuar dhe gjithë funksionojmë dhe i ndijmë dhimbjet, pak i ndijmë gëzimet, por dhimbjet i ndijmë në përgjithësi gjithsesi këmbë. Unë mendoj se veç fushata që është bërë edhe themi kështu hapësira mediale që i dhënë atij e ka shtu edhe ndjenjen e dhimbjes për ata që nuk e kanë njoft. Unë personalisht e kam njoft Elvis Pistën për shkak se kam pas disa punë që i kam paraqitur në Post Telekomin e Kosovës ku ai ka punuar kohë më parë, do thotë kam pas përfaqësime zyrtare dhe karakteri i tij ka qenë jashtëzakonisht i mirë. Do thotë nuk po flas atë që thojmë për vdekunin gjithmonë. Flitet vetëm mirë, por e kemi pa edhe përmes mediumeve dhe ata që nuk e kanë njohur personalisht ka pas një stil të veçantë dhe duket që ajo edhe ka shtu dhimbjen edhe për ata të cilët nuk e kanë njohur. Unë mendoj se jeta e secilit është e barazpeshme me secilin tjetër, do thotë qenie njerëzore si njerëz vlej njëjtë, mirë po hidhrimi për mosbulimin efektiv është më i madh për dikën që është person publik. Ai është kriju si person publik në fushatën e fundit dhe është një ndjenjë tepër e rëndë që të flitet për rastin konkret edhe pse nuk po mundemi me evitu, por besoj që policia e Kosovës, sigurisht që kemi drejtorin këtu, zoti Riza Shillova nuk mundet edhe me dashur në bazë profesionit të tij dhe nuk duhet që të na jap detale konkrete sepse në atë rast do t'ju ndihmoj atyre të cilët e kanë rolin e kundërt me zotin Riza Shillova dhe me prokurorin dhe me gjithë të tjerë, që sa më efektiv të jenë në gjetjen e krysit të këtij rasti tepër të rëndë, marrjen e jetës së dikujt, por unë besoj se duhet punohet efektivisht për të gjitha rastet, sigurisht që prioriteti merret në bazë të punës policore, por ndikimi i ndjenjes së tepër të rëndë, që po them të ill, është për shkak të mosbulimit të nimorit, themi kështu, ka qindra raste të vrasjeve që nuk janë zbuluar prej vitit 1999. Sigurisht që duhet zbulohen edhe vrasjet që kanë ndodhur para vitit 1999, sepse njerëz kanë jetuar vrasjet që kanë qenë të natyrës, themi kështu, ordinere, jo të vrasjeve që kanë ndodhur vrasjeve për shkak të luftës. Do thotë ushtarët nuk duhet gjinden kush, sepse në luftë Antoni dhe tjerë kanë shku, mos me thonë për me vra armikun, po sigurisht që ta mbrojnë popullatën, ta mbrojnë vetveten dhe aty është normale në thojza që të ndodhin vrasjet e palëve kundërshtare. Por ata ashtu quajturit rastet e ftofta, sepse i kemi marrë terminologjinë pak angleze që ata i kanë thonë derisa janë marrë me ato cold case, duhet të jenë një prioritet që populatat besojnë policinë tonë, policinë e Kosovës dhe në prokurorinë që të zgjidhen sigurisht që rastet prioritetit je policia, por mos harrohen ato raste që kanë ndodhur prej vitit 1999 dhe këndej, sepse pastaj
edhe rastet të cilat ndoshta kanë qenë ordinere, vrasjet ordinere, kanë marrë dhe kuptimin politik me kalimin e kohës, sepse nuk ka zbulus, nuk ka kryes të veprës penale, apo nuk ka të zbuluar urdhërdhënës, edhe pse unë mendoj këtu tek urdhërdhënësi është shumë problem që kjo çështja sepse ju keni përvojë në raste urdhërdhënësit janë ndryshme. më të rrezikshëm se ekzekutor, sepse ekzekutor gjendet shumë lehtë mjerisht në shtetet e Ballkanit, posaçërisht themi në shtetin tonë dhe në vendet të përreth që ekzekutues mundesh me gjetë me shifra, do thot me çmime qesharake minimale, por ata janë sikur, nëse lejohet me thonë, sikur punë kryes që dikush i angazhon për kryerjen e një punës, dhe në këtë rast është tepër monstruoze se po flasim për vrasje. Zoti Shillova, sa ka staf profesional policia e Kosovës, departamenti caktuar i cili merret me këto çështje, sidomos me vrasjet e rënda të profileve të larta, pasi diskutuam pastaj edhe për juzët e hoza? Fillimisht unë e ceka që hetimet e rasteve të vrasjeve bëhen dy nivele, domethënë niveli regional, ku i kemi 7 regjione dhe njësitë rajonale të hetimeve, të cilat kanë kompetencë për hetimin e rasteve të vrasjeve. Përjashtimisht rastet që ne konsiderojmë që nuk ka kapacitetet mjaftueshme, çohet burime njerëzore ose kapacitete tjera profesionale në kuadër të nivelit rajonal, atëherë ato raste ne i marrim në nivelin qendror, në kuadër të hetimeve në kuadër kryesisht drejtorisë krimeve të rana, po kemi edhe departamentin ose divizionin e krimit të organizuar, nëse eventualisht kemi të bëjmë edhe me krim të organizuar. Po më lejoni të theksoj pak disa statistika, në mënyrë që me pas të njohur ndoshta edhe opinioni, sepse është në interes të opinionit me ditë disa statistika ose disa dhëna lidhur me rastet që kanë ndodhur dhe hetimet respektivisht zbulueshmërinë e rasteve. Nëse i referohemi statistikave pak në fate më gjata kohore, prej vitit 1999 deri në vitin 2014, përgjithsisht ne kemi një zbulueshmëri mbi 70% të rasteve të vrasjeve. Tash kur themi 70%, a hyn edhe aty, a ka raste të profileve të larta apo vetëm janë kriminale raste tjera? Gjitha rastet, këtu statistikat janë gjitha rasteve, po ajo që duhet të theksoj është që nëse kemi parasysh për shembull vitin 2006 e përpara, zbulueshmëria ka qenë më e ulët. Ndërsa mas vitit 2006, respektivisht vitin 2008, 2009 deri në vitin 2014, zbulueshmëria është ngritja zakonisht shumë. Kjo zbulueshmëri pothuajse nuk është e njëjtë me shtetet që kanë polici ose kanë sistem më të zhvilluar dhe me një agjatësi pak më gjatë kohore. Nëse i referohemi rasteve të vitit 2014, për cilat edhe opinioni është pak më shumë i njoftuar, neve na kanë ndodhur 14 raste të vrasjeve në vitin 2014. Nga këto 14 raste të vrasjeve, vetëm 3 janë që policia nuk i ka kryesit e njohur, ose që akoma jemi në vazhdën e hetimeve. Janë këto raste të mëdha normalisht edhe kanë pas jehon pak më të madhe edhe në opinionin publik. Vetëm se ka dhe raste kur dorëzohen vetë, e vrajnë publikisht. Sigurisht si po. Po kemi raste tash varet nga motivi dhe nga forma se si është kryer. Ka raste që janë vrasje aksidentale, që normalisht është më lehtë për të zbuluar edhe kryesi, ose ka raste kur kemi pas konflikte mes viktimës ose kryesit, edhe këto raste normalisht janë më të lehta për zbulim. Rastet e profilit lart ose komplekse që po i quajmë ne, që këto raste hyn në këtë vit tash hyn rasti i të ndjerit Elvis Pista, rasti i vrasjes në Pej, rasti i vrasjes së deputetit, kandidatit ose këshilltarit komunal në Mitrovic me mjetë shpërthyese. Këto janë 3 rastet që ne akoma jemi në hetim dhe akoma nuk i kemi kryesit e njohur dhe sjelljen e tyre para organeve të drejtësisë. Tani, nëse bëjmë një krahasim, sepse ne duhet të reflektojmë në aspektin e sigurisë përgjithshme, nëse bëjmë një krahasim me numrin total të rasteve, atëherë nuk mendoj që duhet të jetë një shqetësim shumë i madh për sigurinë e përgjithshme në shoqëri. A duhet të jetë breng për neve si institucione, përfshi edhe policinë? Absolutisht po. Sidomos zbulimi i rasteve të mëdha, sepse zbulimi i rasteve komplekse ose të rana e ka peshën normalisht më të madhe se sa rastet e tjera. Zoti Shillova, kisha me thonë që është pak shqetësuese sepse stili ju i dini, tash jeni ekspert të këtyre fushave, stili vrasjes së zotit Pista është stil hollywoodian. Është ekzekutim. Edhe ekzekutim është prit klasike. Tash nëse kemi as profesionista të bëjnë këtë gjë, mendoj që është pak shqetësuese. Unë nuk mund të them që është rrezik për sigurinë publike, tash nuk po hyn në fushën tuaj. Është që mos zbulimi, sepse ata që kryjnë vrasje
për shkaqet hakmarrjeve aksidentale, ata dojnë mu identifiku, dhe thotë unë po menoj që duhet flasim për ata për mos zbulimin. Kjo po, mos zbulimi, këto është esenca. Dihen ato që janë, si thotë zoti Shillova, aksidentale, apo për raste që ata dojnë mu identifiku, besoj se opinioni e den dhe është qetësim, sepse jeta e secilit vlen njëjtë në raport me jetë tjera, por mos zbulimi i vetëm një rasti krijon sigurisht që pasiguri totale në ata s'mundemi me thonë mi eliminu gjitha, për shkak se vrasjet ekzistojnë prej ekzistimit të njerëzimit, ashtu prej civilizimit, por duhet punojmë në drejtim që ato të eliminohen dhe prokurori dhe drejtori zoti Riza Shillova e din mas miri çfarë mjete duhet me përdorë. Unë si gazetar edhe si qytetar duhet të shtroj problemin e tjetër të vrasjeve ku i kemi për shembull rastin e Dugaxhinit të familjes Elshani, Kelmendi që kanë filluar zoti kryeprokuror për vitin 2000 të shfarosen mes veti, po ashtu e kemi rastin e Xhemail Mustafës, po ashtu rastin e policëve të cilën e përmendi zoti Çuni që kanë marrë pjesë në rastin e Tajzim, edhe Ekrem Rexha i cili është komandant Drini i cili është vrarë pikërisht në regionin e Prizrenit nëse s'gaboj. Qytet para shtëpisë tij. Edhe po ashtu jeni kryeprokuror në atë region. Shqeni, tema si temë është mjaft e rëndë. Për rastet e vrasjeve për cilat po flasim, janë rastet të rënda, jo edhe për neve si përfaqësues, si panelistë, apo edhe si përfaqësues të organeve që po i përfaqësojmë, por e tha zoti Riz më herët, të zbulueshmëria e rasteve prej 2006 se ndesh, çka do të thotë kjo? Dhe në 2006 kryesisht kompetencat për zbulimin e këtyre rasteve në polici kanë pas policia Unmikut. Nuk po hym tash në vlerësimin e punës tyre, por sigurisht se këtu ka pas ngecje se në policinë e Unmikut kanë qenë prej shumë vendeve. Policia e Kosovës edhe nuk ka pas kompetenca, po edhe nuk ka pas kapacitete të mjaftuara për zbulimin e rasteve, pra edhe të rasteve të vrasjeve. Kështu që e kemi pas në kështu një mangësi deri në këtë kohë dhe me krijimin e policisë Kosovës, sektor të caktuar, pra edhe sektori i vrasjeve sigurisht se janë profesionalizu, janë marrë me këto çështje ma seriozisht, të pas parasysh edhe mentalitetin tonë, të rrethit ku jetojnë, edhe kryesi, edhe hetuesi, edhe gjithë një tjetë. Unë besoj që është koha e fundit që institucionet e Kosovës të mendojnë edhe ma seriozisht në këtë drejtim që të profesionalizohen apo të investohet në këtë drejtim edhe ma tepër, edhe me trajnimet ndryshme të nevojshme, edhe me mjete pajisje teknike të nevojshme për hetues, por edhe për ne prokurorët. Unë e kam thonë, e kam një ide timen, që ka ardhur momenti edhe këtu tash, ne si prokurori e shtetit duhet të profilizohemi. Sigurisht se do të ndikonte në efikasitetin e punës e prokurorit shtetit. Me plotësimin edhe disa vendeve në nivel të Kosovës me prokuror, unë konsideroj që duhet të startojmë me profilizimin e prokurorëve për gjitha lamit. Pra, sot po flasim për sektorin e vrasjeve. Bie fjala në Prizren, tjetë një prokuror i cili do të merret vetëm me vrasjet. Ai edhe do të trajnohet, të specializohet, po edhe do të hynë ma në thelb të kësaj çështje dhe sigurisht se puna ati do të jetë ma efikase. Duhet t'i ketë normal edhe hetues e atij sektori të mishrohen, të afrohen sa ma tepër profesionalisht dhe sigurisht se kishte me pas një rezultat, një efikasitet ma të madhë. Zote Hoxha. Do shta parandalimi me qenë ma efektiv, se Hoxha vjetë deri të vrasja, janë vetëm pasoja që duhet të kushtë. A kanë guximin prokuror ton dhe policë ton të merren me këto punë? Po. Kur dihet se me çfarë... Po, më për çështje ordinere që shirë. Jo për çështje ordinere. Kur ka gjyra tjera... Ne jemi duke folur, nuk po flasim... Zoti me falë, na jemi të bisedu për çështje ma shumë profesionale. Unë konsideroj se tash më sta marrë... Zoti Shillova do të na përgjigjet, sepse dihet që kur vritet një politikan ose një zyrtar i lartë i shtetit, ndoshta ka edhe hezitime.
Shqeqoni, deri tash, ne në prokurorinë e shtetit për këto raste, tash na kemi dhe Uleksin të prezent, ju dini. Mirë po, unë besoj që nuk ka hezitu, askush as nuk do të hezitoj të merret edhe me këto raste. Mirë po, ne si shoqëri kosovare duhet ta kemi një përkujdesje më të madhe apo një mbështetje institucionale edhe për organin. Që do të thotë që shteti nuk po investon këtë? Duhet investojmë atje, për s'po thamë që s'po investojnë, po duhet ta ketë një mbështetje më të madhe për prokurorinë e shtetit. Edhe për policin? Edhe për policin. E përmendi zoti Quni. Zoti Quni, a mendoni se ka hezitime në këtë fushë të profileve të larta të hetohen deri në fund? Ju e thatë paka shumë? Nuk është aq e madhe dhe nuk është aq e popullume që mos të njohim njëri tjetrin. Çdo gjë është publike, apo çdo gjë që ndodh mund të them që është sekret publik. I dim gjitha problemet me të cilat janë të ngarkuar kuadrat e policisë apo të prokurorisë edhe reagimin e tyre të natyrshëm që së pari të kujdesen për vetveten dhe nëse nuk ka limite nga urdhërrënësit më lartë, të shkojnë ndonjë rasti deri në fund. Unë jem mes i bindur se shumë raste të cilat kanë mbetur të pazbuluara me një vullnet të vendimarrësve, të institucioneve të larta, po t'i jepet drita e gjelbërt, ato do të zbuloheshin, Mendoni se dihet? Po jam mes i bindur, sepse janë lënë aq gjurmë mbrapa, në vendngjarje, ngjarjet e krimit e tjera. Janë aq dëshmitar që kanë njohuri rreth rasteve, por fatkeqësisht nuk ekziston ndonjë vullnet që rastet të zbardhen. Posaçërisht ato rastet të cilat kanë të bëjnë me kuadrat e larta, që identifikohen me ndonjë subjekt politik, apo kuadrat ushtarake policore që në çfarëdo forme janë kanë të lidhur apo të afërt me politikat e Lidhjes Demokratike të Kosovës, me politikat e figurës Ibrahim Rrugovës, e tjera, tjera. Tani këto janë dy dilema, apo janë dy teori, dhe këto duhet të zbardhen, cila qëndron. A është problem i joni i brendshëm, që e kemi kriju ne, apo është një problem që është importuar nga jashtë, që në këtë rast më shumë të do t'i konvenon të agjencioneve të inteligjencës, Serbisë apo shteteve për rreth. Edhe derisa këto raste nuk zbardhen, natyrisht që qytetarët do të jenë të terrorizuar me një farë forme, edhe duke nisur nga ajo se ne kemi imagjinatën shumë të zhvilluar, do të ngritim teori të ndryshme, po, edhe prapë se prapë viktim të gjithë kësaj situate jemi gjithë ne qytetarët e Kosovës, duke kriju pastaj si rezultati i këtij disponimi një pabesueshmëri ndaj institucioneve të sigurisë dhe ndaj institucioneve më të larta shtetërore. Zoti Shillova, a po hezitohet të shkohet deri në fund, edhe pse ju si institucion i ri keni marrë kompetencat në vitin 2007, edhe pse Uleksi ka pas shumë vrasjet e profileve të larta, por edhe ju keni qenë partner aty, apo hezitohet sipas zotit Quni që disa gjëra veç dihen publikisht, është, si thojnë, fshehtësi publike? Realisht, policia e Kosovës nivelin qendror ka marrë kompetencat e plota në vitin 2008, në momentin kur është shpall pavarësia, domethënë edhe aprovimi i ligjit për policinë. Unë i përmenda rastet të cilat neve që kemi trajtu, këtë vit të cilat janë rastet të cilat kryesisht janë fillu edhe zhvillu hetimi vetëm nga policia e Kosovës. U përmend në fillim që disa nga këto raste, të cilat kanë ndodhur prej vitit 2009, sepse po flasim për raste të cilat edhe sot opinioni është i njohur, po që në raste që kanë ndodhur në të kalumen, janë hetuar nga policia e UNMIK-ut, prokurorët të UNMIK-ut, po edhe gjyqtar të UNMIK-ut që kanë marrë pjesë në hetimin e këtyre rasteve. Disa nga rastet të cilat kanë ndodhur më pas janë edhe rrjedhoj e zhvillimeve që kanë ndodhur më herët, për shembull po flasim për rastet e PS, që gjithsej kemi pas 15 raste të ndërlidhura me dy familje,
e që ka fillu si konflikt në vitin 2000. Që nga viti 2000, do më thonë deri sot, në gjitha këto rastet të cilat janë zhvillu, janë arrestuar gjithsej 12 persona, ndaj cilëve zhvillu edhe procedurë hetimore. Ajo që e bën pak ma komplekse situatën këtu, e që mendoj tash mas 15 prilli 2014 aprovimin e ligjit për kompetencat e Euleksit, është pak ma e qartë kompetenca hetimit rasteve të tilla. Po deri me tani, do të thotë disa nga këto raste janë hetuar nga policia e Euleksit dhe cilat raste, ose kryesisht për rastet cilat po flasim, janë hetuar nga policia e Euleksit, jo nga policia e Kosovës, janë transferuar në mënyrë automatike te policia e Euleksit. Vetëm për rastet në fjalë që po flasim, 3 rastet që janë më komplekse, në mes familjeve cilat i përmenda, do thotë janë pjesë akoma e hetimeve të policisë e Euleksit, në cilat ne akoma nuk kemi qasje. E mos flasim për rastet e tjera të natyrës të cilët i përmendet ju më herët. Çka kemi bërë na, ose cila është strategjia ju në adresimit të këtyre problemeve? Ne kemi diskutuar tani kohëve të fundit, domethënë mas 15 prillit 2014, sepse mas kësaj date parashihet që institucionet vendore të mirën me rastet dhe jo Euleksit, domethënë nuk ka kompetenca që të merret me raste mas kësaj date. Ne kemi ra dakord që ta hartojmë një strategji të përbashkët në formë shkruar, formale, një platformë të adresimit edhe të rasteve të mëhershme. Është dokumentuar, këto a them me përgjegjësi të plotë, që me kyçjen e policisë Kosovës në disa raste, për të cilat Euleksi ka kërkuar ndihmë edhe për krajën tonë, ka pas rezultate më dukshme. Prandaj edhe kur e dim faktin që misioni i Euleksit shkon në zbritje numrit të kapaciteteve që ka, atëherë kërkohet domosdoshmërisht që ne të marrim përgjegjësi. Dhe ne veç kemi bërë drafte të përbashkëta, cilat jemi të negociu bashkë me Euleksin, formën se si do t'i trajtojmë rastet për cilat po flasëm. Jo të njohura metodat ose hetimet e përbashkëta ose ekipet e përbashkëta të hetimeve që aplikohen gjithandej nëpër botë. Prandaj edhe ne kemi menduar që në kuadër strategjisë të ardhshme që do ta kemi, që ne quajmë ndoshta një strategji tranzicionit për këto 2 vite sa ka mandat Euleksi, të fillojmë hetimin ose trajtimin e rasteve për cilat edhe po flasëm. Unë besoj që me një qasje të përbashkët, sepse mendone nëse një grup i rasteve të njëjtës natyrë, ose ku dyshimtit parafërsisht, ose viktimat janë të njëjtë, hetohet nga një njësi rajonale për shembull në Pej tani, ose nga prokuroria themelore në Pej, mandej një grup i këtyre veprave ose rasteve, të cilat janë të ndëlidhura me të njëjtin dyshim, me të njëjtën formë të krimit, hetohen nga prokurorët e Euleksit, dhe një rast që kemi na sfundi, rastin e fundit që ka ndodhur atje, hetohet nga niveli qendror, domethënë vetiu tregon që do të jetë më i vështirë efikasiteti këto. Çka kemi bë? Domethënë kjo është ajo që ne kemi menduar që ti bashkojmë sa ka mundësi raste të cilat ndërlidhen ose të cilat kanë veti të përbashkëta në mënyrë që të hetohen në mënyrë gjithëpërfshirëse, në mënyrë që të kemi edhe informacionet që ndërlidhen ose që lidhen me rastet. Një pyetje për shkallë tek zoti Kashi, këto vrasje të pasqaruara, disa të sqaruara, motivet sipas juve a janë më shumë të biznesore, si ato zoti Shillova politike, si ato të zyrtarëve të shtetit, profileve të larta, a janë më shumë të biznesore apo diçka tjetër? Sipas juve që i keni marrë informata deri më sot, po flas në përgjithshmën. Tash unë ju thash që unë mund të flas me kompetencë për rastet që kemi ne, jo për rastet që kemi informacione. Realisht prokurori e din mirë. Këto ekzekutimet deri këto të fundit. Motivi është ndoshta ajo e fundit që ne mundemi me konstatu arsye pse është kryer rasti dhe pse ne mund me pas supozime për motivin e mundshëm të kryerjes veprës caktuar. Në rastet që i përmenda, tash për vitin 2014, unë i kom nxjerr edhe dhënat se cilat kanë qenë motivet kryesore për kryerjen e rasteve. Thash një rast ka qenë aksidental, rasti aksidentale ju dini festimet e vitit të ri. Kemi 2 raste që motivi ka qenë kryesisht fajdet, e cilat gjithashtu janë zbulu. Kemi 5 raste konflikt që ka qenë midis viktimes dhe të dyshimtit, që gjithashtu janë rastet që janë procedu, dhe kemi këto rastet që i përmenda më herët, të cilat akoma jemi në zhvillim të hetimeve dhe nuk mund të flas për supozimet që i kemi për motivet. Po kryesisht janë motivet këto që ne kemi hasë gjatë procesit ose procesimit të rasteve që kanë ndodhur vitin 2014, që i kemi raste pak më të freskëta dhe i dim. E kanë guximin në shtetin e Kosovës të mirët me këtë punë tonë? E kanë sigurisht, po problemi është që gjithmonë përfaqësojmë dikën tjetër.
E Oleksin? Jo, para Oleksit për fajsojmë unë mikun, edhe na gjithë e dim që ka pas në mik rrëth 50 shtete të involvuara, sigurisht që nëse marrën teoritë konspirative, aty kanë pas edhe gjithë shërbime sekrete të tyre, se cili shtet që ka pru forca këtu qoftë policore dhe apo ushtarake, apo edhe ushtarake, ka pas edhe njësi të tyre që janë marrë me shërbime inteligjente, sepse kështu funksionon bota. Mirë po duhet ta themi se nuk është zbulim i madh nëse prej vitit 1999 zvoglohet numri i vrasjeve, është mirë që zvoglohet, por është edhe natyrore që zvoglohet, se nëse pas luftës kemi pas disa qindra vrasje në vit, pastaj kemi ardhur në vitin 2014 që janë dhjetra, edhe me herët disa dhjetra, është një farë mënyre natyrore sepse pas luftës fillojnë në fillimisht janë motivet gjithfare. Do të thotë janë situatat pa pastrume dhe para luftës, tu janë nisë prej hakmarrjeve, sepse në kohën e okupimit na përveç që kemi qenë shumë patriota, kështu me protestu kundër Serbisë sane, jemi tut pak më tepër prej sistemit represiv që kanë qenë policia, gjykata dhe prokuroria, dhe pak diqyshe pas figueshme është pse është heqje frikë, sepse në mënyrë hipotetike nëse e marrim që dikush ka qenë i denum në vitin 1999 apo 2000 për vrasje, na e dim që po folim për vrasje të rëndom, jo me konotacion politik apo për arsye tjera, mos mi lodh shikus me detale ligjore, atëherë vije koha që ajnë vitin 2014, nëse është denum 15 vjetë dhe i ka majt gjitha që rrallë herë ndodh, do thotë është liru. Po personi i vram nuk po ringjallet asnjëherë. Spaku nuk ka ndodhur kështu, flitet veç për Jezu Krishtin që ringjall, po jo për dikën tjetër. Edhe parandalimi mund bëhet vetëm një mënyrë. Do thotë është me shkollim dhe me edukim, sigurisht që pastaj janë sociologët edhe tjerë që flasin me psikologë, psihiatra rreth punësimit që duhet, do thotë popullata, e cila ka me shkat merret, sigurisht që nuk merret me çështje të tilla të marrjes së jetës së dikujt. Kapacitetet e policisë Kosovës janë nëse dojnë me punu. Edhe sigurisht që aty ku nuk ka ndikim të faktorit politik, janë tepër thjeshta edhe tepër përveç raste që në profilit të lartë, është tepër thjeshtë zbulu. Ne po flasim pak për profilin e lartë. Kur ka ndikim politik, aty ndryshojnë rrethanat, sepse prokuroria faktikisht kryeprokurori është këtu, unë shumë pak kam punu në prokurori, mos me pretendu që e di atë punë. Prokuroria, gjitha ato që i merë, gjitha rezultatet janë punë policore. Dhe prokuroria e kanalizon, apo jep ndoshta pista të hetimit, eventualisht, por policia është ajo që i kry këto punë. Do thotë kur vjen puna në gjykata, është vetëm përfaqësimi i punës të policore. Asnjë rast nuk e kemi të zbuluar të profilet larta. Edhe ata policë të cilët kanë dashur të zbulojnë diçka, janë vëra. Po dihet rasti për cilin po folim, po është problemi që na si shoqëri, që të stopohen shumë gjëra. Sigurisht që kanë ndiku, po na si shoqëri nuk jemi të organizuar, sepse policia nëse se mbron vetveten, nuk është në gjendje me mbrojt vetveten, atëherë si ka me mujt me kriju një lloj sigurie tek popullata e thjeshtë. Po problemi është që na ato... Problemi është e vullneti politik. E vullneti politik, por të vrasjet që kanë konotacion politik. Gjithë ka pak për tërhiqen. Për shkak se edhe Antoni po thotë që në shumë raste është folë për ato, mirë po nuk janë marrë qëndrime që spaku me bu presion publik. Nëse unë isha kon deputet në vend të Anton Qunit, do thotë edhe nëse e di që dikush ka qenë involvuar në vrasjen e kujdo prej LDK-s, ashtu siç deklaroj, atëherë duhet me gjetë mekanizma tjerë, ndoshta edhe jo institucional, për me mujt me bë presion institucional. Do thotë unë s'po them që duhet me pas hakmarrje sane, por ka bota është edhe e madhe edhe vogël me bë presione nëse dihen, ose mund më ditë urdhërdhënësit, sepse krysit janë peshqit vegjël, ata janë njerë që folja ma herët që shumë letë edhe mujnë mu identifiku nëse ka vullnet politik. Por policia e Kosovës definitivisht kur ka vullnet, apo kur nuk ka ndalesa politike, është në gjendje që çdo rast me zbulu për një periudhë kohore shumë të shkurt, nëse dojnë. Zotë Shillova, është kështu? Unë e thash... Kjo është menimi jemi. I prezentova dana dhe statistikat. Realisht, ne
Mendoj që kemi arrit të zbulojmë aq sa ka pas mundësi të zbulohen rastet, edhe nuk e besoj që kish pas mundësi ndonjë edhe një polici edhe ma e zhvilluar se policia e Kosovës. Nëse i shiqojmë, tash pak do të më referu pak edhe statistikave. Zoti Shillova, vetëm mos dalëm prej Statistikat në pajtohem unë me ty që ju keni bërë zbulum, por profilet e larta zoti kryeprokuror asnjë nuk është zbulu. Sepse si kanë shku prokurorit dosit heq, u përmend vullneti politik, vullneti i shtetit Kosovës, institucioneve të Kosovës duhet jetë pak ma për një me, ma i fort. Për krahën institucionet kompetente, unë me zotin Riz të tash policia dhe prokuria duhet ta kenë një përkrahje, një mbështetje institucionale. Në këtë drejtim. Edhe me pajisje në këtë. Pe u marrë një shembull. Në Prizren e kemi zbulu një vrasje tronë që e kanë ekzekutu, edhe kanë shku, e kanë vorros në Varreza për përfitime materiale aty motivi, por besoni të që neve ndoshta nuk na lënë për shtypje, edhe si organe që jem, po edhe si opinion kështu si qytetar, por dikun me një vend caktuar, tash mos flas, edhe pse ai veç është në gjykim me sipër ai rast, një kamerë, ne ka zbulu disa sende. Unë ju kam thonë edhe qytetit tim për nga vej Prizrenit, edhe kryetarit komunës, edhe me gjithë tjerë që kom bisedu, qytetit duhet, gjitha qytetit, jo i qytetit Prizrenit, duhet... me bo tender njere, mos mi bo kamera pa tender. Sigurisht, e dina qysh mohon, sigurisht, gjithë kështë e dina punë, po duhet të mbulohen për shembull me kamera. Për shkak sigurisë. Për shkak sigurisë. Lëvizjet, se shiqo, me të ndodhë të vrasja si themi ne në pik ditës, apo në qëfar do kohët ndodhë, që ne kemi pas edhe rase tjetër në bime. Për shembull, ne kanë ndihmu një kamerë, një banke, një institucioni tjetër, kështu, pse mos me qenë qytetet tona të mbulume me kamera. Edhe ato me qenë në mbikëqyrjen o të policisë ose të një organit caktuar, komunës e sa më rëndësikush, po ato me qenë në vëzhgim, në përcjellje, edhe nuk bën me thonë aty, njale se në këtë pjesë qytetit në ndalë rryma. Po me demotivu prokuror dikon i cili ka, mos me thonë prirje, po i cili dëshiron me kry një rast kaq trand, marrje në jetës dikuj, dijen metodat ati personi aj me qeni dekurajum, do thot vullneti ti me ranë desh edhe me ligjin, po edhe me frigën institucionale. Sepse me ndërprej rrugën. Me ndërprej rrugën, po. Edhe këtu në këtë drejtim për thamë, kemi qka të bojmë, kemi qka të mendojmë, rreth pajisjeve dhe rreth mobilizimit gjithë njeve. Duhet fokusohemi, ka vend këtu për një angazhim më të madh. Dhe sigurisht se kishin me na zbulu rastet, sigurisht se është një sfidë, edhe policisë, edhe jone e prokurisë, rastet e pasbuluara e kanë randu situatën e sigurisë në Kosovë. Sigurisht. Gjithë përthojmë që edhe vendimet gjyqësore, ju i dini edhe bëni kërkesa çdo ditë për paraburgimin eventual dikuj, njërë hipotetike, pa emna po folëm. Edhe thuhet gjithmonë, ata që dhe Antoni për përmenë shumë herë, Kosova është e vogël edhe të gjithë njemin me zveti. Edhe e dim shka po ndodhë. Po tash po del që na e dim, po institucionalisht nuk po dojmë me ditë kur po vje puna të disa raste, ka qëtrana për cilat po foljet për vrasit politike. Do thot edhe pedim edhe spedim, varet qëfar interesi po kem, ose qëfar presioni po kem, a me zbulu, a me s'me kalun disa vite, edhe situata e përgjeshme e daljes pas një lufte që është zhvillu në Kosovë, edhe të pas parasysh konstituimin e organeve tona, kjo me një mënyrë për thamë kushtimisht, së të më kesh kuptor nësë opinioni, falet, mirë po, sigurisht se ne tash ka ardhë kohë që të mobilizohemi dhe t'i hapim sytë në këtë drejtim se ka mundësi, së për thamë për gjitha raset, po ka shumë mundësi që të zbulohen. Bje fjalla unë kam pas rast edhe me etus, ma hershën para disa vitësh, në bisede si për të ta, keni në e rast pas zbulum në vrasjeve sënë, po na kem, po së është kompetencë tonë, për shembull është vrasja e komandant Drinit. Aha, thot, po, edhe komandant Drinit, thot, është vra me shkorpion. Po, ajpedin, edhe për thot, jënë bo disa vrasin, këtë periudën 2 vjeqare të asaj kohë për flasë, thot, jënë vra me shkorpion. Çka do të thot? Të njëjtë. Me shkorpion. Spedima o njëjtë, po me shkorpion, si tip. Etash.
ka bazë, ka elemente këtu për një angazhim më të madh edhe për mjë afru zbulimit të rasteve të këtilla. E kam një pyetje për ju të dy. A dallojnë vrasjet me regione, me tipe, a dallojnë vrasjet në Kosovë? Për shembull, thuhet flitet në Shqipënisë llojet e ekzekutimeve, kosovarët. A ka një dallim këtu kur bëhet një vrasje e tipit të profileve të larta, ku e dini ju se kjo mund të jetë një stil i vrasjeve nga Shqipëria, i paguar apo nga Dugazgjini, apo nga një region tjetër i caktuar, zoti Shillova? Normalisht që dallojnë... A dalloni ju si profesionist, po flas si polic? Dallimi i rasteve varet nga mënyra se si është kryer vrasja. Po këtë desha të Prokurori e përmendi pak a shumë për rajonin e Prizrenit, shumica e rasteve... Për juve të dyve prokurorës? Janë, për rastet që po flasëm, rastet komplekse, janë kryesisht me përdorimin e armës kalibrit të vogël. Ndërsa kemi rastin e vrasjeve në regionin e Pejes, ose në komunën e Pejes kryesisht, ku kemi përdorimin e kalibrit të madh të armëve, kryesisht armë të cilat i përdorën në rastin e vrasjes janë AK-47. Dhe mënyra e përdorimit ose mënyra e kryes së këtyre rasteve në regionin e Pejes është më brutale. Ku ka pas rrezikim edhe të qytetarëve tjerë, kemi pas edhe viktima të kalimtarëve të rastit. Domethënë dallon kjo mënyrë nga mënyra e cila është në Prizren. Ndërsa për raste tjera, varësisht nga motivi që ka qenë i kryesit, sepse kemi edhe rastet vrasjeve me armë ftofta, jo vetëm me armë zjarrit. Po? Dëshet të involvonin këtë? Zakonisht në për shkolla. Në për shkolla, po, i kemi pasur. Në shkollat e trit. Katastrofale. Tash e kemi edhe rastet në Shqipëri. Bile pat edhe, kishte edhe analiza që shpesh dëshirojnë t'i fusin shqiptarët edhe në luftë me zveti. Kinë se atje, Kosovare ka ekzekutuar këtë me tabela, ndërsa këtu në Kosovë vinë ekzekutojnë qytetarë nga Shqipëria. Me tabela nga Shqipëria. Në ardhmen kena me qenë një shtetë, sepse po duket që po funksionon ndrimi i tabelave. Mund të jetë ndoshta edhe një Jo, unë besoj që, me qenë serios, unë besoj që aty është vetëm për fshihje të gjurve, se s'paku për një periudhë shkurt kohore, fshihen gjurë nëse ditë e fundit ka pas një ekzekutim tipit mafiaz në qendër të Durrësit dhe automjeti cili në pikdites as që ka dashmë më shef, ka pas tabelat Kosovës. Edhe vetura është leon. Janë duke i shfarrosur në Shqipëri kohëve të fundit. Po, na vetëm falem për importimin, sidomos biznesmenëve. Importimin apo eksportimin e mënyrës vrasjes, unë mendova që jem të folë për a ka mënyrë të mshehjes, kur në Kosovë ndodhë dishka me aludu me njerë që ka kry dikush i Shqipëris, apo në Shqipëri që dikush i Kosovës. Janë teritore aq të vogla që, po thëmë, në të ardhmen sigurisht që edhe do të bashkohemi, por mënyra e operimit është e njëjtë. Do të tabelat me një vetura janë të Kosovës atë Shqipëris, ma s'ka kuptim, sepse na bashkaresh dhe emrim numrin prej 6 milion populatës me një teritor do është 40.000 km bashkaresht. Po, jo, kështu në pas luftës mënyra e kryes veprës penale të vrasjes të ne ka ndryshu. Ne jemi kryesisht gjenerata më të vjetra që... Si mendoni ka ndryshu për opinionin? Po ka ndryshu për opinionin se na para luftës vrasje me moska, vrasje kështu si kjo e Elvisit në Rauvec, të këti lloji nuk kemi pas. Ma herët. Kjo është një risi pas luftës, kështu që në ka qitë para një sfidë edhe neve organet njekës që t'jemi edhe ne të përgatitur për zbulimin e këtyre rasteve. Se ma herët kryesisht në Kosovë ka qenë vrasjet, kryesisht për thamë vrasje për çështje pronësore juridike të pazgjidhuna, jënë nga tru nër veti, të nara apo në livadh, ka ndodhur vrasja ose me mjetët ftofta apo dhe me armë, pastaj ka qenë të një tradit e ka bo vrasjen, ka ik për vendin ngjarjes normal, po ja ka qu selamin, nëse lyp të tërkon, të se pi me e ki, kështu më radhë. Atëherë ka qenë ndryshe. Mas luftës në levizën këto çështje, të më thonë, edhe kryesit të këtyre vepra, dhe kriminalet e kanë rru taktikën edhe, po thamë, na kanë qitë para një sfide. Kjo për ne më është rrisi. Besoj që nuk dojnë njerëz me dëshmu. Po, tek dëshmia. Zoti Shillova, pa të diçka të shtoni, pastaj duhet të për hezitimin e dëshmitarëve pasi ka probleme me zbulimin e rasteve.
Po me që përmend rastën Shqipëri, normalisht se ne jemi në kontakt vazhdueshëm me policinë e Shqipërisë, kemi marrëveshje të bashkëpunimit të cilat na mundson neve që të bashkëpunojmë në mënyrë direkte. Normalisht çdo rast që ndodh në Shqipëri, unë besoj që për një kohë jashtëzakonisht shkurt, ndoshta brenda orës ne kontaktojmë me autoritetet atje, në mënyrë që nëse ka nevojë të ndihmohemi në mënyrë reciproke, atëherë e bëjmë edhe këto. Dy rastet që kanë ndodhur në Shqipëri, edhe në ato raste janë përdorur tabelat Kosovës. Janë tabela të cilat janë vjedhur në Kosovë. Do të thonë janë lajmëruar si tabelat vjedhura. Këto janë metoda të cilat i përdorin grupet e organizume, të cilat dinë të planifikojnë një rast, po njëkohësisht edhe ta ekzekutojnë në mënyrë profesionale, për të humbur gjuhën. E gjejnë vendin, kohën, mënyrën e kryerjes veprës, e cila i bën pak më të vështira realisht veprimet e organeve ndjekjes. Kjo është diçka normale. Ne në këtë drejtim s'është më rëndësi me ditë edhe opinioni. Në këtë drejtim ne kemi ra dakord me autoritetet atje policore në Shqipëri që në bazat rregullta, sa herë që kemi tabelë vjedhur në territorin e dy vendeve, në mënyrë të drejtë për drejtë, në kohë reale të informojmë autoritetet në mënyrë që të merremi më shumë me parandalim, sepse parandalimi është jashtëzakonisht i rëndësishëm te procesi ose te dukuria për cilën po flasim. Tani nëse kemi se shoqëni bashkëpunimi ndërkombëtar është domosdoshëm, jo vetëm mes neve dhe Shqipërisë, sepse ne kemi pas raste edhe si vjet, do të thotë kur bë vrasja në Novi Sad, ndërsa kryqëzit janë zonë Kosovë. Kemi edhe raste të tjera që na ndërlidhen edhe me shtetet e tjera, me Maqedoninë, me shtetet e tjera. Prandaj bashkëpunimi ndërkombëtar është domosdoshëm sepse sot grupet organizuar kriminale i shfrytëzojnë mundësitë e qarkullimit lirë. Nuk funksionon. Kemi edhe problemin që ka dhe hezitim të dëshmitarëve të dëshmojnë për çfarë do lloj rasti të profileve të larta. Pasi e shohin që ndoshta dëshmon, po nuk ja vlen. Në kulturën e shteteve të perëndimit, një rëndësi të veçantë ka bashkëpunimi i qytetarëve me policinë. Edhe thuaj se përgjegjësia më e madhe nuk është vetëm tek organet e policisë, po të çdo qytetari i rëndom, i cili e vlerëson se ndonjë akt apo ndonjë rast të cënon jetën, pronën apo vlerat e një kombi, një shteti e tjera. Edhe ato janë shumë bashkëpunues me policinë. Është veçori e jona, e popullit ton, se ne faktikisht jemi të vetë disiplinuar, jemi të vetë përmbajtur, kemi një respekt të ndërsjellët në mes veti, edhe nëse duhet ta falenderojmë se një gjendje e mirë e sigurisë është në Kosovë, është për shkak kulturës së popullit, jo për shkak organeve të sigurisë që e imponojnë këtë klimë. Po të ishte në perëndim e njëjta situatë çfarë është në Kosovë, jeni bindur që ata qytetarët e perëndimit do ta manifestonin atë pakënaqësinë e tyre ndaj institucioneve që duhet janë përgjegjëse për sigurinë e vendit. Tek ne jenë më të përmbajtur. Por kjo reflektohet edhe tek çështjet e dëshmitarëve. Thjesht dëshmitarët tek ne e kanë atë kulturë që nuk i intereson çështja e dikujt tjetër, aq më shumë kur ai nuk ka një bindje se do të jetë i sigurt nëse çfarë do deklarimi i tij do të jetë në favor të organeve të heterësisë, kur ai epilogun e sheh se kriminali apo keqbërësi nesër pas nesër do të jetë me një lokal festiv zbashku me policë, me prokuror, me gjykatësit, dhe kështu që ai veten e ndjen shumë të pasigurt dhe shumë të rrezikuar. Ne nuk e kemi ndonjë program të veçantë të përsosur për mbrojtjen e dëshmitarëve. Nuk e nda as fondet e veçanta për mbrojtjen e dëshmitarëve. Edhe sot, sado që me këto mjetet e teknologjisë tentohet të mbulot identiteti i ndonjë dëshmitari, brenda një kohë shumë shkurt, emri i tij bëhet publik, edhe çdo njeri që është objekt
interesimi për ndonjë vepër kriminale, shumë shpejt mund të identifikoj dëshmitarin edhe në mënyra rrethanore ta dërgoj mesazhin tek familja e tij, tek afërmit e tij se siguria e tij është në pikpyetje. Këtu kemi edhe një problem rreth shërbimit korrektues, kur shpesh shohim njerëz të cilët janë dënuar me dënime drakonike dhe ju shohim duke pirë kafe në restorane. Okej, po i shohim në restorane, ka ndodhur në media është përfolë që dikush është pa me fytyra larta publike. Shumë fytyra, jo të gjitha publike, por ka dhe të dënuar që nuk janë shumë fytyra publike, por i shohim. Unë mendoj se aty strukturat që udhëheqin shërbimet korrektuese, ato duhet ta dinë punën e vetë dhe besoj që e dinë, por sigurisht që edhe ata në raste të caktuara kanë presione të ndryshme dhe duke pas parasysh shumë rrethanat e Kosovës që na jetojmë presionin tonë. Presionin se presionin prokurori, presionin në shërbim korrektues, presionin polici dhe shteti. Presioni është që don me majt punën, mos me punu gati që kur gjë heq, edhe mos më prish me kërkon. E aty nuk ka. Aty s'ka faktikisht efekt. Po kush është përgjegjës për gjithë? Po dihet se mi pati në teori që është organizimi, thu që është organizim perfekt. Po atëherë ti po na demanton vetë se po thu ka deri takon na për kafe apo dikun tjetër. Po unë mendoj se mos më thon tash jo stimulimi, jo rroga, jo kjo, jo ajo, po na nuk kemi në esencë, s'po mujna me formu shpejt kulturë shtetërore. Do të kultura për me rujt shtetin tënë të na nuk është formu. Edhe nëse fillimisht ende një pjesë e popullatës nuk e ka hek pe i trunit që milicia dhe policia janë krejtësisht ndryshme, që me bashkëpunu me polici është patriotizëm, në rastet krimeve ordinera, apo ato që e den, edhe që ti s'mundesh mu pasi një lloj shpiuni, apo një lloj bashkëpunëtori, apo një lloj tradhtari, atëherë gjithë edhe nëse shohin edhe se nuk shohin, i bjen ma mirë mës me pa edhe ata që e sheh, se sa me dëshmu që mundesh me pas shumë problemet natyrës ndryshme, që po të Antoni ti qënë dikush shpin, ti qënë dikush njerëz të shtëpia. Ai dove ja u kanë thënë edhe juve njerëz të shtëpia, kolegëve tu vetë që ka qit incizim që ka pas drejt plotësisht mi qit. Edhe atëherë po del situata që mas mirë ti është mës me pa, mës me ni, edhe kalon jetën pak më mirë. Edhe vritesh, del në lajme qendrore 2 ditë, edhe pas 2 ditë harrohesh. Nëse është për ashtu... Bashkëpunimi duhet me qenë në nivelin kur na e fitojmë atë ndjenjen e përkatësisë shtetit, do thotë kur na fillojmë me da shtetin, sepse ti e sheh edhe senet e përgjithshme, ato të përbashkëta, ty janë nisë prej rrugëve, prej parqeve, prej gjitha senet na i shkatrojmë, se nuk e kem hala menimin që këto janë tona, nuk janë servis. As nuk janë mës me thonë të shkive, po janë tonat, edhe ti kur e sheh, rizën mirë, e sheh pa uniform edhe mund në shumë let me ju arfru. Si të është me uniform? Do më në këqyrë pak me hezitu se hala se kena regullu në trunë që është i joni, jo i huj. është i njëjtë i rizë. është i njëjtë i rizë që kërë, si me uniform, si pa uniform është i joni. Po, desha diçka të shtejt të mbrojtja dëshmitarëve, sepse është çështje e rëndësishme. Për shembull, që po e zom rastin aty tek dëshmitari, cili kish guxu për shembull në rast tek Elvis Pista me dëshmu tash. Sigurisht që nëse formohet kultura, që si e treguar aty zoti Anton, për shembull që nëse formohet kultura, nëse formohet dëshmi se ka raste të vrasjeve të profileve të larta edhe në Zvicër, sepse në Zvicër konsiderohet, unë kam qenë pak nëse me folë për sistemin juridik Zvicrës, po në Zvicrës shre polic heq, se të gjithë janë polic. Do thotë, nëse ata shohin diçka, që shohin në loj krimi, apo në loj dhe ma pak se krimi, e raportojnë, sepse shteti i tyne. Në Zvicrë nuk mund me pi kafe në restoran se i denum 30 vjetë. Po, atëherë duhet me pas problem me ata cilë t'i lejojnë ata, se se cili person, si qenje njerëzore, nëse gjindet në burg, apo në vujtje dënimit, një prej menimeve është që me kalu sa ma mirë dhe sa ma letë. Po janë ata tjerë që nuk lejojnë pak. Po kështu është kultura që nuk është e mirë, sepse nuk është ndjenje mirë që dikush i viktimizum, që ta takoj dikon rastisht në kafe, prej që ka pas shumë të këqia, po duket që kur nuk funksionon një halë shtetënore. A këtu nuk funksionojnë gjitha, po nuk funksionojnë gjitha, ose gjitha funksionojnë mirë, ose nuk funksionojnë asnjëna. Nuk mundet me qenë sistemi juridik, sistemi policor, sistemi
prokuroriale apo gjyqësor, bile as avokatura, nuk mund me konë ku me di çfarë niveli, nëse pjesë tjera të shoqërisë janë të mangta dhe nuk veprojnë. Është një mekanizëm i gjallë për afërsisht si trupi i njerit. Ose je i shëndosh krejtësisht ose si e heq. Cili është mendimi yt për rreth? Mendimi jem është që të gjitha kanë me qenë mirë, por nuk duhet me prit shumë kohë gjatë. Qëtu është problemi gjithë neve, sepse për dhjetra, mësë me thonë për 100 vjetë, sigurisht se sa në të binë, po na po mënohmi, po ndërtimi i shtetit kërkon edhe 100 vjetë. Po, e dim në ato për edhe na kur pëthojmë për pavarësinë e Shqipërisë, 100 vjetë, në sens përshë që edhe për 100 vjetë nuk jem përmisu, ku me ditë sa shumë, po shumë a mirë se na që jemi përmisu për 6 vjetë. Zotë Shillova, dëshë të na falni, ju penguam për çështjen e dëshmitarit. Po mirë, tha pak a shumë që vrasjet rana, vrasjen në seri, ndodhin, dëgjojmë edhe në për media, ndodhin edhe në shtetet ma zhvilluara edhe kanë herë problematika, zbulimi të rasteve është komplekse edhe në ato shtete. Po, desha të thëmë të mbrojtja dëshmitare, sepse shumë e domosdoshme të rastet e rana, të rastet e mëdha. Edhe po du me të regu për policinë e Kosovës angazhimin ose punë që jenë bërë në drejtim të mbrojtjes dëshmitarëve. Realisht ne kemi sa 2 njësi ose 2 drejtorit mbrojtjes dëshmitarëve, një në policinë e Kosovës dhe një në policinë e Uleksit. Deri vitin e kaluar, realisht mbrojtja dëshmitarëve, realisht programin për mbrojtja dëshmitarëve ka pas funksional vetëm e Uleksi. Këtë vit, domethënë prej fillimit të këtij viti, tash mendojmë që kapacitetet institucionale janë ngrit mjaftueshëm që drejtoria për mbrojtje dëshmitarëve në kuadër të policisë Kosovës të trajtojë rastet e tilla. Por nuk do të harroni fakt. Kosova është vend i vogël, sikur që janë edhe vende tjera të vogla. Mbrojtja dëshmitarëve, mbrojtja dëshmitarëve është logjike, është problematike në Kosovë. Prandaj duhen edhe marrëveshje ndërkombëtare ose bashkëpunim ndërkombëtar me shtetet e tjera. Ata që se din heq për me shku Jo, kam edhe një pyetje kërë prokuror. Shpesh na thirrën me robi me dëshmu diçka që se dim heq. Është pak problem. Na ju e dini, duke se shpesh na thirrën neve nga burgjet dhe thojnë kon vra për filan politikanë në telefon. Edhe mbetem unë dhe kolegët e mi thirr i dim rastet edhe në për media kur thirri burgosur i denuar nga Dobratët unë kon vra për filan politikanin. Dhe ne gazetarë mbetemi pa tekst. A i denuar për diçka tjetër, për një vrasje, thot, këtu është... është problemi mandrym që prokuror besej që është qysh është e mundshme me tjirë. Spare e mundshme? Po jo, ne di që është e mundshme se... Jo, është e mundshme që nuk duhet jetë e mundshme, që për thot avokati, dhe na ato informacione nuk i kem. Sigurisht as policia, as një prokuroria nuk i kem, nuk o që s'ju besojmë ju gazetarve, mirë po ato raste duhet mjetu. Edhe neve ka një herë në vjen, ka një rast, ka një letër. Qërë se unë e kom bërë që të ma shumë levizje, aprobacione tyne për me dalë. Mu bo dëshmitarë? Jo, mu bo dëshmitarë dhe me thonë, për filonin se ndash të apshtoj, ma shpejt dalë për aty, nuk kënë serioze. Shqeqoni, edhe të bashkëpunimi, zotë janë tonë përmendi ma heret, edhe të bashkëpunimi qytetarë. Kemi edhe 10 minuta, preska jo pa. Edhe bashkëpunimi qytetarëve me organet, me policinë, me neve, prokurorinë, mungon të një. Ne nuk kemi atë traditat, kulturë, për meni Zvicrën, zotin Tomi, kështu më radhë. Të na përdoret një fjallë ende, në popull, thojnë, shqiptarit i bjenë mend pasi del për gjyqit shka o dashtë me thonë. Ose, ma shumë i besojnë në disa thashe themeve, opinioni ju një gjërë se sa avokatit i cili ato mbrojt një caktuar, një të akuzuar një gjykim, ose unë si prokuror që i zhvilloj hetimet, ma shumë i besojnë ati që thot thashtë theme, se na që jemi direkt. Në ma në mungon neve kjo kulturë, që mi besu ati, apo me adhon besimin, me adhon edhe një informacion, pse jo, me pas një bashkëpunim. Zëtë prokuror, a keni pas raste kur ju keni dënuar për vrasin në regionin e juaj? Ku i keni akuzuar? Persona të caktuar? Po, kemi pas raste për vrasje. Për vrasje të rënda? Për vrasje të rënda, kemi bën hetime, kemi akuzue, kemi bën ankesa. Sepse prezeni njët për fajde jashtëzakonisht shumë? Për fajde... Problemi i vrasje? Njët si problemi i fajdeve, po aty në drejtim... Haraqet e dosene përmendën, po ne kemi pas vrasje të rënda, që i thëmë atë kvalifikume, kemi pas që ato që i përmenda ma heret, edhe vrasje tjera të ngjashme, për cilat sigurisht se ne së bashku me policini kemi zhvillu hetimet tjera, i kemi akuzuar kështu më radhë. Po unë dashur të shtoj edhe diçka. Po, vetëm rëna. I keni edhe nga 3 minuta se cilë për fund të mision. Unë besoj se efikasiteti i zbulimit të kryzët veprave penale të vrasjes sigurisht do të ndikojnë preventiven.
Sidomos për profilet e larta. Po, për gjitha profilet e vrasjes. Sepse këto tjerat vetëm i ka zbulu. Edhe politika dënimeve që... Sa jeni të kënaqur me këto dënimet që i më në kolektiv? Unë si prokuror nuk jam bashkë i kënaqur. Jo vetëm për vrasjet, por në përgjithësi ne në Kosovë, avokati është edhe më në rrjedhë në këtë drejtim, por shiqoni të ne zakonisht dënimet ipen kryesisht minimale, të minimumet. Tek vrasjet? Ja, tek vrasjet është të krejtë minimum, por në përgjithësi politika dënimeve. Shiqo, ne e kemi tash edhe me kodin e ri, për shembull dënimin me burgim të përjetshëm. Po, unë alas kam dëgju që është shqiptu një mos e tillë. Unë nuk është shqiptu në një mos deri tash. Edhe pse për të vrasjet e kualifikume që themi ne të vrasjet e randa, aty ekzistojnë ajo bazë, ekzistojnë ato elemente që mund të shqiptohet dikuj edhe një dënim i këtill. Ose ne i dim rastet ngishta në Kosovë që në dënu mbi 30 vjet, 35 vjet, një rast është ndokët 40 vjet që është shqiptu, kështu më radhë, pra jënë, them që edhe politika dënimeve duhet tjetë ma e ashpër në Kosovë. Na për marrë vërtetume. Rasti i triumfrizës vrasit të ti. Po jo, na ka qenë 20 vjet, po e dim unë personalisht. Unë për thamë prapë, na në regionin tonë në vitin 2012 kemi pas 14 vrasje, ato gjitha e në zbuluara, dhe në drejtori, sigurisht, gjitha e në zbuluara. Tash neve dënimi ka qenë kështu në kuadrat normale mesatare, po du të them të preventiva, ne për vitit kalum për shkak të organizimit jemi zvoglu si drejtori, nuk i kemë komunët e Rahovesit Malisheves, po vitin e kalum kemi pas një numër, ashtë për thamë, fatmirësisht një numër simbolik të vrasje. Si vjetë prap, inshallah vazhdon kështu, asë një vrasje në regionin tonë nuk e kemë. Do të thotë që është që do të thotë që në sajt një efikasiteti, zbulimit të rasteve, sigurisht se edhe kryqët se këta e të koordinum me zveti, thotë hajtë se që tu përbëj ka. Masi ky ka kalu, kështu kaloj edhe unë. Masi ky ka kalu edhe mësë për kaloj edhe unë, ose nëse ky ka kalu letë, kaloj edhe unë. I marrë edhe unë, dalë pi kafe, dikon edhe kryet burgës. Anton, për fund të emisionit, keni diçka të shtoni, pasi biseduam rreth problemit të zbulueshmërisë e rasteve të ndihshme të profileve të larta, në fakt pas zbulueshmërisë, sepse nuk janë zbuluar asnjë deri më sot. Ne para një dekade gjys si kombe kemi pas guximin të kundërvijemi një të keq edhe më të madhe, kur ne ishim të okupuar nga 120.000 forca policore, ushtarake e tjera dhe kur jemi ballafaqur thuajse me vdekjen e sigurt. Unë vetëm kërkoj që qytetarët e Kosovës ta kenë të njëjtin guxim për ta luftuar krimin organizuar, korrupsionin, të kenë bashkëpunim të ngushtë me organet dhe me zyrtarët e policisë, drejtësisë. Tani policia është në regrutimin e kuadrave të reja për plotësimin e formacionit të saj. Le t'i përzgjedhin djemt më të mirë. Ata djemt duhet të dinë se do të pranohen jo për ta marrë një pagë, duhet të dinë se do të ballafaqohen me shumë me një shkallë të lartë të rrezikshmërisë, por është një punë shumë fisnike. Është i punë për të unë jam më si i bindur se qytetarët do e vlerësojnë nëse ato do t'jenë në nivelin e detyrave përgjithësive dhe ndërgjegjës. Faleminderit. Zoti Shillova, për fund të emisionit. Për fund, unë veç kisha dashur me theksu që është shumë e rëndësishme aspekti preventiv, u përmend pak edhe prej prokurorit edhe prej të tjerëve, vedisimi i qytetarëve për rrezikun që sjellin, sidomos përdorimi i armëve. Unë po them që në Kosovë brenda vitit dikon konfiskohen 1500 armë dhe është një numër tjetër i armëve të cilat janë në dorë të popullatës, që janë armë ilegale. Prandaj në këtë drejtim nuk ka rol vetëm institucionet e ndjekjes, por kanë rol edhe institucione tjera. Përmendni avokati më herët që edhe sistemi arsimor, vedisimi i përgjithshëm i qytetarëve, të rive, fëmijëve, është i rëndësishëm sepse nëse shqyrtojmë si statistik, shumë raste janë kryer edhe nga njerëzit ose adoleshentë. Mandej bashkëpunimi me komunitetin, është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Kohëve të fundit, tash po përmendni kanë marrë shqiptarët në armë.
Kohëve të fundit kemi edhe projekte, unë mendoj që ne do të vazhdojmë me projekte për parandalim. Janë aktive tani këto komitetet, këshillat komunale për siguri publike, për shembull Pej, Nistag, në Klin, të cilat kanë pas një aktivitet të shtumë kohëve të fundit, komitetet lokale për siguri publike, kemi gjithashtu një projekt UNDP-s për pajisjen me kamera bashkë me autoritetet komunale, po dhe me policinë dhe autoritetet tjera të ndjekjes në këtë region, dhe ne du ta kemi një çështje gjithë përfshirëse mendoj për adresimin e kësaj dukurie. Ajo që muj me garantua që policia e Kosovës është e gatshme të hetojë cilin do rast. Edhe jemi të gatshëm që ta japim maksimumin për zbardhjen e çfarëdo rasti, çfarëdo natyre qoftaj. Unë besoj që edhe me bartjen e disa kompetencave që i kanë sot policia u Leksit, ne do të tregojmë efikasitet më të lartë, normalisht bashkë me institucione tjera, sidomos me prokurorin. Drejtor, me rastin pista, mund të dilet shumë shpejt me ndonjë hetim sipas juve? Ne besojmë që po, ne besojmë që jemi në rrugë të mirë edhe do të ketë rezultate konkrete edhe në rastin fjalë. Zoti Kashi, për fund të emisionit. Sigurisht që me rastin që e përmend, besoj policia e Kosovës do të bëjë maksimumin dhe na e dim prokurori që tha gjeneratat më të vjetra, që kur shteti dën mundet me gjetë diken edhe nëse ta vjedh një kastofën, edhe shumë shpejt. Kur nuk dën, atëherë është çështje tjera, edhe në këtë rast nuk po them që shteti nuk dën me zbulu, po sigurisht që ka ndoshta pistat e hetimit janë gjithfare. Na kemi pa në portale, në media që ka të bëjnë ndoshta edhe me biznesin për 30 milionëve që është 3G-ja, por mundet me qenë edhe ajo vetëm një strategji për të ikur krysit apo për të ikur motivit, sepse policia e den edhe prokurori që pa e gjetë motivin është shumë vështirë me ardhur deri te krysi apo deri te vrasja. Ishin 3G-ja, po shumë gjëra, bizneset kanë qenë kamuflazh, po tash mos me bë filma, ato është çështje që policia sigurisht që i din më mirë se unë. Për parandalim nuk ka pas kërkun në botë strategji më të mirë dhe s'ka me pas as Kosovë. Është vetëm ne dhe është shkollimi dhe edukimi dhe pastaj ato vinë çështje tjera që janë punësimi dhe sigurisht që një mirëqenie e përgjithshme në Kosovë, ndërsa unë po dal pak kundërshtim edhe me profesionin tem si avokat, nuk ish dashur me cilë një temë që shumë e rëndë po parandalon edhe në rastet që janë më të dhimbshme marrja e jetës së dikujt, që është politika e shqyrtimit, mos më thon dënimit, se garant ka më dhënë ai klient të armëve pa leje. Nëse në botë dikush ka nevojë me majt armë, atëherë aplikon, e merr një leje dhe janë organet kompetente që thojnë po Antoni mund me pas armë me leje, po Tom Gashi s'mund me pasë, nështë edhe s'është i rrezikuar. Sepse nëse policia e pranon që gjatë një viti merren 1500 armë dikojna, atëherë minimum 1500 njerëz, mos me shumëzu me sa pluma ka pas dikush në atë revolë apo në atarë, po është jeta e rrezikuar se cili. Po unë edhe pse jam avokat, do të publikisht muj me thonë që dënimi me të holla për armbajtje është katastrofë. Politika ndëshkimore, është politika, po atëherë shumë lehtë blen një armë, dënosh disa qindra euro, se se blen edhe tjetrën me nërë të nestrit. Unë ju falenderoj shumë edhe njerë që gjetët kohë të bisedojmë për problemin e vrasjeve të profileve të larta në Kosovë, këto 14 vite, edhe shpresoj që në të ardhme të ketë një vullnet më të madh të institucione, po edhe të pushtetit, pra të politikës, që të zbulohen shumica e këtyre. Ju falenderoj shumë. Shikues të nderuar, kaq ishte sa i përket problemit të vrasjeve në Kosovë, sidomos rastet të fundit të zotit Elvis Pista. Shpresoj që mos të mbeten vetëm statistika, por të zbulohen rastet e kryesve, pra të kriminalëve që kanë bërë këtë vepër penal. Ju falenderoj për momentin dhe natën mirë.